shurjes të aktiviteteve ekonomike në vend është në rritje dhe kjo është shqetësim për vendin, po ashtu edhe për Aliancën Kosovare të Biznesit. Aktualisht po flasëm për këta tre muajt e fundit, ku mesatarisht janë mbyllur rreth 400 kompani, e që këto kompani kryesisht janë mbyllur për shkaqe të problemeve të një pasnishme që kanë pas, për shkaqe të humbjes së fuqisë në treg, të borxheve dhe të konkurrencës i ofertë. Prandaj, shurja e bizneseve nuk mund të jetë vullnetare, përderisa ata janë nuk kanë arritur objektivat e veta. Asnjë biznes nuk mbyllet vullnetarisht, që i ka punë të mirë, por që i ka punë të keq. Dhe kjo e bën që Kosova të mos jetë një vend atraktiv për bizneset e reja, por edhe bizneset me traditë janë duke shkuar drejt falimentimit për arsye të ndryshme të goditjeve të një pasnishme që vijnë për biznes. Mesatarisht, këto biznese i kanë pasur 1-5 punëtorë dhe kanë mbetur pa punë mesatarisht mbi 1000 punëtorë të cilët kanë punuar në këto kompani. Dhe kjo është një trend negativ për vendin. Prandaj, qeveria vendit duhet bëjë edhe më shumë për të krijuar mundësi të reja zhvillimore, mundësi të reja investuese dhe mbështetëse. Duke i pasur këta tre faktor të rëndësishëm për të mbajtë aktiv ekonominë e vendit, bizneset janë tepër të angazhuar dhe bëjnë gjithçka që ata mos mbyllen. Por në fund vjen momenti dhe kur mund të dorëzohen dhe nuk mund të të përballen qoftë ngarkesave të një pasnishme, duke përfshirë këto ngarkesat e larta tatimore, ato të larta të interesit bankar, infrastruktura shpesh e bën aja fizike që disa biznese mund të mbyllë edhe për këtë çështje, po ashtu për humbje të fuqisë konkurruese, informalitetit, humbje së tregjeve dhe mungesës së punëtorëve që kohëve të fundit është një fenomen po bëhet i zakonshëm. Bizneset zakonisht pas përfundimit dhe dorëzimit të aktivitetit të vetë ekonomik para konkurrencës, para fuqisë konkurruese, ata duhet të fillojnë procedurat për mbyllin e biznesit. Dhe atyre kërkush nuk shkon të dhunën që të mbyllë biznesin, po ata shkojnë mirë vullnetare që duhet të përmbyllë procesin. Por vullnetarisht ata nuk e kanë mbyllë punën e vetë, biznesin e vetë dhe aktivitetin e vetë. Po për arsye që i përmendëm më herët. Prandaj, nuk duhet përdoret termi vullnetar, për arsye se vullnetarisht ata i kanë hapë bizneset, por ka orë momenti kur ata edhe duhet të dërzohen në njërë ligjore të paraqesin qërësimin e biznesit dhe të shikojnë të gjenë alternativat e tjera për të punësuar ata njerëzikun, ose për të krijuar ndo një mundësi tjetër, ose në largim nga vendi, ose të gjenë në mundësi tjetër të bashkojnë kapitalin e vetë në ndonjë biznes tjetër, apo ndonjë individ tjetër, po prapë se prapë, vullnetarisht askush nuk e mbyllë biznesin e vetë dhe askush nuk shkon të shtëpia me prit ndonjë ndihmë sociale, për deri ajo është i afërt.